Përshëndetje, këtu janë lajmet e orës 15 këtu në Top Channel, kundër të tjera do të ndiqni. Policia italiane shkatroi një rrjet italo-shqiptar të trafikimit të hashashit. Ata akuzohen se kanë trafikuar 3.5 tona hashash dhe u kapën pas hetimeve të gjata. Policia thot se arrestoi edhe Mojsi Habilajn, i cili së bashku me Antonio Rjelën janë drejtues të organizatës kriminale. Sasia e drogës që kjo organizatë ka çuar nga Shqipëria në Itali është rreth 20 milion euro. Një familje që jeton në mjerim në fshatin Veçantë të Pogradecit po përjeton edhe një dram të rënd. Vajza e mitur e familjes është atzën dhe ka denoncuar fqinjen për përdhunim. I arrestuar i ka hedhur poshtë akuzat, por gjithçka pritet të zbardhet me lindjen e foshnjës, të cilit do t'i bëhen analizat e ADN-s për të përcaktuar atësinë. Sot të nisën mësimin 22.200 studentë të rinj në një gjithë universitetet publike dhe private të vendit. Në disa universitete ka ende deg me shumë pak regjistrime dhe rektorët kanë kërkuar që të vazhdoj pranimi studentëve në mënyrë që degët mësimore të mos mbyllen. Lidhja Social-Demokrate fitoi zgjedhjet lokale në Maqedoni, duke kryesuar në Shkupe edhe 50 komuna. Zoran Zaev mori dhe komunën e shqiptarëve Araçinën, e cila do të drejtohet nga Milike Halimi, ndërsa Bashkimi Demokratik për Integrim kryeson në 12 komuna dhe Alanca Shqiptare në 2 me Ziadin Selen me më se 30% të votave të numëruara deri tani në Strug. Uragani Ofelia ka goditur rënd disa vende europiane duke shkaktuar 10 të vdekur nga erërat e forta, por edhe zjarret e nxitura prej tij. Uragani me erëra deri në 148 km/h dhe me sasi të mëdha shiu ka goditur Irlandën, Spanjën dhe Portugalinë. Uragani ka shkaktuar probleme në fluturimet ajrore. Policia italiane shkatroi një rrjet italo-shqiptar të trafikimit të hashashit. Ata akuzohen se kanë trafikuar 3.5 tona hashash dhe u kapën pas hetimeve të gjata. Policia thot se arrestoi edhe Mojsi Habilajn, i cili së bashku me Antonio Rjelën janë drejtues të organizatës kriminale. Sasia e drogës që kjo organizatë ka çuar nga Shqipëria në Itali është rreth 20 milion euro. Policia italiane ka zbuluar një organizatë kriminale italo-shqiptare për trafikun e marijuanës, duke arrestuar 11 anëtarët e saj. Organizata sipas policisë italiane në muajt e fundit ka mundur të trafikojë drejt Italisë mbi 3.500 kg marijuanë dhe një ndër drejtuesit kryesor të saj përmendet shqiptari Mojsi Habilaj dhe italiani Antonio Rjela. Organizata kriminale ka realizuar edhe trafikun e një armatimi të rënd të përbërë nga arma automatike Kalashnikov. Ajo kishte vendosur sundimin në shpërndarjen e marijuanës në qytetin e Katanjes dhe veçanërisht në provincat e Raguzës dhe Sirakuzës. Sasia e drogës që kjo organizat ka mundur të sjellë nga Shqipëria në Itali e kalon vlerën e 20 milion eurove. Metodat speciale të hetimit me përgjigje telefonike dhe ambientale kanë bërë që gjatë kohës së hetimit kësaj organizate të jenë arrestuar 20 kurrier, si dhe janë kapur disa ngarkesa droge dhe mijëra euro cash. Nga hetimet ka rezultuar se nga anëtarët shqiptar të kësaj organizate, fitimet kryesori merrte Mojsi Habilaj, dhe 2 bashkëpunëtorët e tij, Maridian Sula dhe Fatmir Minaj, ndërsa për anëtarët italianë të organizatës, kryesori është cilësuar Antonio Rjela, i cili ka patur dhe precedent të mëparshëm penal me klane mafioze të trafikut të ilaçeve. Një grek dhe një shqiptar janë arrestuar gjatë orëve të para të mëngjesit në zonën greke të Parkut të Prespës gjatë një operacioni për parandalimin e trafikimit të lëndëve narkotike nga Departamenti Antidrog i Follorinës. Në automjetin prone 38 vjeçarit shqiptar u sekuestruan 32 kg hashash, ndërsa pak kilometra më tej u arrestua edhe 42 vjeçari grek që kontrollonte zonën për mbritjen e policisë. Droga po dërgohej në Larisa. Ky është Top Channel. Një familje që jeton në mjerim në fshatin Veçantë Pogradecit po përjeton edhe një dram të rënd. Vajza e mitur e familjes është atzën dhe ka denoncuar fqinjen për përdhunim. I arrestuari ka hedhur poshtë akuzat, por gjithçka pritet të zbardhet me lindjen e foshnjës, të cilit do t'i bëhen analizat e ADN-s për të përcaktuar atësinë. Në muajin e 8 të shtatzanis, një 15 vjeçare nga fshati Veçani Pogradecit ka denoncuar në polici fqinjen e saj për dhunë seksuale. Familja e vajzës thot se zbuloi vonë të vërtetën me ndihmën e infermieres së fshatit. Unë isha në shtëpi, edhe ai erdhi shtypi. Sot dera. Shtypi dhe unë urdova. Edhe mua të përcipra. Ai kaq më dha, mos tregota dhe iku. Do e mbani fëmijën? Jo. Prindërit e së miturës kërkojnë drejtësi. Po tjetë 3 muaj gjysmë, tashun të t'ja hedhë fëmijë, tashun t'ja bëjmë aperit. Jo, tha doktorët,
Tha, nuk e shoh, tha, shikoj nënë, tha, e fëmijë lëvizte në barkë, ishte djalë. Oj, me si ta bëj unë, ku të mbyte më, shkojon. Fqinji 55 vjeçar gjatë deklarimit në polici ka hedhur poshtë akuzat, e bia thot se i kanë ndihmuar gjithnjë fqinjët e tyre. Nuk mund ta ketë bërë babait tim kurrë, ai ka qenë një familjar shumë i rregull. Po pse mendoni se ka akuzuar babain tuaj? Nuk e di, ndoshta është futur nga të tjerë, nga njerëz të tjerë, nuk e di. Pas arrestimit të 55 vjeçarit dhe deponimeve të kundërta të palëve, çështja sipas burimeve nga prokuroria pritet të zbardhet përfundimisht me lindjen e fëmijës, i cili do t'i nënshtrohet analizave të ADN-s. Një 43 vjeçar u arrestuan në fshatin Zharës të Patosit për shkak se plagosin nipin e tij. Gentian Aslani ka goditur me thik në sup nipin 14 vjeçar për motive të dobta. Adoleshenti është në gjendje të mirë shëndetësore pasi mori mjekim në spital. Ndaj Xhaxhait është ngritur akuza për dhunë në familje. Në ditën e parë të vitit të ri akademik, kryeministri Rama ishte në Universitetin Bujqësor të Tiranës. Kreu i qeverisë foli për një ndryshim rrënjësor të universitetit dhe tha se reforma në arsim ka dhënë rezultatet e para. Rreth 150.000 student nisin vitin e ri akademik në 3 ciklet e studimit. Mbi 22.000 student ulen sot për herë të parë në auditoret e universiteteve. Por ky vit i ri i gjen ndryshe universitetet publike dhe private, disa të akredituar, disa jo. Një rezultat që ndau institucionet e mira nga ato të dobta, por përcaktoi edhe vendet nga ku kryeministri Edi Rama dhe ministrja Nikola do të uronin ditën e parë të këtij fillim viti akademik. Universiteti Bujqësor i ka të gjitha mundësit të bëhet një bazë produse, i ka të gjitha potencialet që të bëhet konsulenti më i rëndësishëm strategjik i qeverisë. Me qeverinë tonë, ne duam nga ju dihet, ju do merrni nga ne parat për atë që do na mësoni. Përfitoj nga rasti të uroj mbi 22.200 studentëve që sot ulen për herë të parë në institucionet tona të arsimit lartë. Këtë urim ministri e arsimit e bëri nga Universiteti i Mjekësisë jo pa arsye. Kam zgjedhur të jem sot këtu pasi Universiteti i Mjekësisë doli si një ndër institucionet që përmbush plotësisht standardet e cilësisë, një shembull padyshim për të ndjekur nga institucionet e tjera. Ministrja Nikola premtoi se do të përdor çdo instrument që suksesi i universiteteve të përkthehet në benefit për shoqërinë. Ministrja garantoi gjithashtu mbështetje për kërkimin shkencor në universitete. Në 3 vitet e ardhshme, ky projekt me një financim prej gati 1 milion eurosh do të jetë një forcë shtyse në rritjen e mëtejshme të cilësisë në fushën e kërkimit shkencor. Për disa ky është një vit i ri në kalendar, por për anëtarët e lëvizjes për universitetin mbetet i vjetër në probleme. Këtë vit, qeveria i ka futur universitetet publike në një proces të pandeshëm akreditimi, që nxit gënjeshtrën dhe jo të vërtetën. Synimi afashkutur i saj është diskreditimi i universiteteve publike për të shtruar udhën e financimit të privatëve me paratë e popullit. Në Gjirokastër janë disa degë mësimore që rrezikojnë të mbyllen në universitet sepse ka shumë pak të regjistruar. Problemi ekziston edhe në universitetet e tjera të rretheve ku rektorët kërkojnë që regjistrimet të vazhdojnë. Të paktën 5 degë studimi rrezikojnë të mbyllen këtë vit në Universitetin e Qerem Çabej në Gjirokastër. Vetëm 238 studentë të rinj ulen për herë të parë në auditore ku studiojnë rreth 1500 studentë. Numri i studentëve është përgjysmuar krahasuar me 5 vjet më parë. Por kemi problematika tek programe të tilla si matematik, fizik, teknologji informacioni, gjuhë italiane, gjuhë letërsi dhe qytetërim grek, të cilat janë me një numër të kufizuar studentësh dhe rrezikohet ndonjëherë prej tyre dhe frekuentimi për këtë vit akademik. Ndërsa në Universitetin e Durrësit mësimi ka nisur vetëm me 2% të kuotave të paplotësuara. Fakulteti i Edukimit dhe i Shkencave Politiko-Juridike janë degët më të kërkuara në këtë universitet. Ne sot kemi 183 vende të lira në të cilat studentët mund drejtohen pranë sekretarive dhe të bëjnë kërkesë me një aplikim për të bërë pjesë e universitetit tonë. Pjesa më e madhe e kuotave të lira janë në matematik, informatik, menaxhim dhe turizëm. 10.000 për të cilëve për herë të parë nisën vitin e ri akademik në Universitetin Aleksandër Xhuvani të Elbasanit, i akredituar nga Agjencia Britanike e Sigurimit të Cilësisë, si një nga universitetet më të mira në vend. 1600 studentë të rinj nisën studimet në Universitetin e Korçës Fanoli, ndërsa në Shkodër ishte zëvendës kryeministrja Senida Mesi, e cila foli për reformën në arsim dhe garantoi mbështetjen e qeverisë për këtë universitet.
Me fonde bamirësie është rikonstruktuar shkolla e fshatit Shkallëdajt në Tiranë. Veliaj tha se kjo shkollë ka më pak të nxënës se sa klasa me vogël në Tiranë. Por tha Veliaj do të ofrohet njëjti shërbim në të gjithë hapësirën e Bashkisë Tiranës. Në fshatin Shkallëdajt është rekonstruktuar shkolla e Jona Dinga si një investim i Bashkisë Tiranë dhe me ndihmën e nismës fundjava ndryshe. Dua t'ju uroj gjithë ëngjëve që kemi në këtë shkollë shumë sukses, e t'ju garantoj që çfarë kemi në dorë është se cilit ketë të njëjtin shans për të qenë i suksesshëm Tiranë. Edhe pse një shkollë e vogël, Veliaj e cilësoi provë konkrete që nuk mbetet jashtë vëmendjes së bashkisë. Sot jemi në shkollën më të vogël të Bashkisë Madhe të Tiranës. Ndërkohë që vitin e filluam në shkollën më të madhe të Bashkisë Tiranës, ke gjimnazi Qemal Stafa, rekonstruksioni që u bë aty. E gjithë shkolla e fshatit Shkallë ka më pak nxënës se klasa më e vogël në Tiranë. Po ka një parim, një për të gjithë për një. Do të thotë që ne duhet të ofrojmë njëjtin shërbim si në qendër Tiranës, si në blok, si brenda Unazës, si në zonat periferike, deri në stacionin tonë të fundit që është shkolla e fshatit Shkallë. Mëtej Veliaj ftoi edhe njëherë persona apo biznese për të ndihmuar me kontributin e tyre, duke theksuar se vullnetarizmi është më së i nevojshëm në një qytet si Tirana. Në Shqipëri njerëzit janë ndarë në dy kategori. Ka një kategori që vetëm bën vretje, ka një kategori që e shef një problem dhe në vend që të bëj vretje thotë a mund ndihmojnë që kjo të zgjidhet. Edhe kjo është kategoria që përfaqëson fundjavë ndryshe dhe gjithë vullnetarët fantastik të qytetit të Tiranës. Ndaj, duhet t'ju bëj thirrje edhe bizneseve, fondacioneve, atyre që kanë një lloj kamje, kanë një lloj gjendje dhe mund t'japin diçka për komunitetin, që ne Tiranën mund ta bëjmë më të mirë sikur secili t'jap një dorë. Lulzim Basha tha sot se opozita do të këmbgul kundër projektit të TVSH-s për biznesin e vogël. Basha tha se ky projekt i qeverisë rrit papunësinë dhe çmimet. Kreu i PD-s foli sot edhe për ndarjen e politikës nga krimi. Demokratët këmbgulin se TVSH-ja për biznesin e vogël do të rrisë çmimet dhe papunësinë dhe nga ana tjetër do të fuqizojë oligarkët. Pas mbledhjes së grupit parlamentar të Partisë Demokratike, teksa tha se mirëpret një debat për këtë çështje, Lulzim Basha përmendi edhe një herë propozimin për biznesin e vogël. Biznesi i vogël të konsiderohet çdo biznes në nivelin 12 milion lek të reja. Biznesi i vogël të mos paguajë TVSH. Lufta kundër informalitetit nuk bëhet duke goditur biznesin e vogël. Kryedemokrati vjoi me akuzat në adresë e Edi Ramës dhe lidhjet sipas tij të kryeministrit me krimin. Betejë jonë për shkëputjen e lidhjes krim shtet do të vazhdoj pas arrestimit Durim Keqin. Persona me imunitet janë paraqitur në komisariatin e policisë për të ushtruar presion politik policisë. Në dienin tonë bëhet fjalë për kryetarin e Bashkisë Durrësit dhe përfituesin direkt të bandave të Durrësit Vangjush Dako dhe të paktën një deputet Partisë Socialiste. Krimi i organizuar shqiptar dhe mafia shqiptare kanë te kjo qeveri dhe te ky kryeministër një mbrojtës dhe një promovues të interesave të tyre. Sa i përket reformës zgjedhore, Lulzim Basha tha se gjithçka përmblidhet me një aksion të gjerë politik përmes dy shtyllave kryesore. Janë dy shtyllat kryesore të reformës zgjedhore: dekriminalizimi i zgjedhjeve, vota e emigrantëve. Vitin e ardhshëm do të regjistrohen të gjithë emigrantët shqiptar jashtë në mënyrë që të vihet një jetë ideja e votës së tyre. Në takimin për diasporën, ministri Majko tha se emigrantët i duan, por edhe u kanë frikën në të njëjtën kohë sepse ata nuk mund të blihen dhe shesin votat e tyre. Pandeli Majko u emërua antari i qeverisë për diasporën për të kujdesur për diasporën dhe realizimit e idesë për të dhënë emigrantëve mundësinë të votojnë. Kryeministri Rama tregoi se si do të arrihet tek e drejta e votës për ta. Jemi të vendosur që vitin e ardhshëm të kryejmë regjistrimin, do t'ja dalim ta realizojmë gjatë vitit të ardhshëm, të paktën në masën e vet më të madhe. Por për përfundimin e një procesi që do të mbrojë të drejtat e diasporës me ligj, Rama kërkon edhe bashkëpunimin e Partisë Demokratike, e cila ndryshe nga Lëvizja Socialiste për Integrim nuk ishte në prezantimin e strategjisë. Të mos tregoj apo lër të kuptohet ose keq kuptohet se nuk është e interesuar për votën e shqiptarëve jashtë atë dheut. Për ministrin e shtetit Pandeli Majko, ky proces do të finalizohet edhe pse sipas tij vonesat e bëra për shumë vite me radhë janë të pajustifikueshme. Vota e migrantëve është e frikshme, në thonjza, për sistemin tonë elektoral. Ajo nuk mund të blihet, ajo është thellësisht propërndimore. Drejtuesit e policisë së Durrësit thonë se ka një rritje të rasteve të azil kërkuesve të mitur nga Shqipëria. Ata kërkojnë bashkëpunim me të gjithë institucionet dhe shoqërinë civile për të ndërgjegjësuar prindrit se azil kërkimi nuk është zgjidhje.
Përpjekjet për kalim të paligjshëm kufiri janë shtuar. Sipas Drejtorisë Rajonale të Kufirit dhe Migracionit në Durrës në rritje është numri i të miturve që synojnë të kalojnë ilegalisht në vendet e Bashkimit Evropian. Në rastet më të shumta kanë qenë të mitur që tentojnë në parregullsi të kalojnë pikat e kalimit kufitar. Tashmë dihet që kontrolli të miturve i kushtohet një rëndësi e veçantë, po ushtroj një kontroll rigoroz dhe të shtuar në lidhje me problematikat që homologët apo vendet e Schengenit kanë konstatuar. Zëvendës Ministria e Brendshme Rovena Voda tha se edukimi i të miturve parandalon trafikimin. Nga viti 2014, shtetet anëtare të BE-s janë përballur me një rritje të numrit të kërkesave për azil për qytetarët shqiptar, shumica e të cilëve mendohet se janë emigrant ekonomik dhe jo individ që kanë nevojë për mbrojtje ndërkombëtare. Autoritetet holandeze dhe belge po marrin në konsideratë masa specifike për të dekurajuar fluksin e emigrantëve të rinj nga Shqipëria. Të prekura nga numri i lartë i azilkërkuesve të parregullt nga Shqipëria, Holanda dhe Belgjika kanë nisur përmes Organizatës Botërore të Migracionit një fushat të gjerë ndërgjegjësimi qytetar, zgjedh një mundësitë dhe jo emigracionin e parregullt për të frenuar fluksin e azilkërkuesve shqiptar drejt këtyre vendeve të BE-s. Shtypi gjerman akuzon Greqinë se ka lënë jashtë kontrollit kufit e saj verior duke lënë të hapur kështu rrugën ballkanike të emigrantëve. Çdo muaj 15.000 refugjat shkojnë në Gjermani. Sipas shtypit gjerman, çdo muaj hyjnë 20.000 refugjat në Greqi, por numri i tyre në kampe nuk rritet, çka do të thotë se ata vijojnë të kalojnë drejt Europës perëndimore. Greqia nuk po mbron më kufit e saj në veri si dhe kufit me Bullgarinë dhe lejon emigrantët që të shkojnë drejt Gjermanisë nëpërmjet rrugës ashtu quajtur korridori ballkanik. Lajmin e publikon gazeta gjermane Welt am Sonntag, e cila akuzon qeverinë greke se po jep të dhëna të reme për sa i përket numrit të refugjatëve që ajo po mban në këtë moment, në mënyrë që ky largim i madh ilegal të mos bjerë në sy. Në bazë të burimeve të shërbimeve inteligjente të Gjermanisë dhe qarqeve diplomatike, gazeta shkruan se Athina deklaron se po mban 62.000 refugjat, ndërkohë që ky numër është vetëm 40.000, e ndoshta dhe më pak. Megjithse nga Turqia kanë hyrë këto muaj nishujt grek të Egeut mbi 20.000 emigrantë refugjat të rinj, numri atyre që deklarohen në kampet e vendit mbetet i pandryshuar. Pra ka një rrjet të re nëpërmjet kufive verior të Greqisë. Hulumtimi i përkatës që ka bërë gazeta gjermane nisi kur statistikat në vend tregonin se mbi 15.000 të huaj hynin në Gjermani çdo muaj, kryesisht nëpërmjet këtij korridori. Gjithashtu dhe ministri i Brendshëm Thomas de Maizière ka deklaruar se organet e rendit të këtyre shteteve që ndodhen përgjatë kësaj rruge vërtetojnë ekzistencën e një rrjedhe migratore nga Greqia drejt Gjermanisë. Edhe në Shqipëri shpeshherë gjatë këtyre muajve janë kapur grupe refugjatësh në përpjekje për të kaluar drejt Europës, ndërsa shumë organizatorë të trafikimeve ndodhen në ndjekje penale nga organet shqiptare. Për Top Channel, Selanik, Aleksandr Marku. Ministri i Jashtëm Ditmir Bushati u përgjigj sot akuzave të presidentit të Greqisë. Shqetësimi grek kishte të bënte me ligjin e minoriteteve të sapo miratuar nga Shqipëria. Bushati tha se do të ndiqej çdo shembull i mirë edhe nga Greqia nëse atje ekziston një ligj i tillë. Pas ulmit diplomatik të Athinës zyrtare lidhur me miratimin e ligjit të pakicave kombëtare, Ministri për Europën dhe Punët e Jashtme Ditmir Bushati përgjigjet duke i kujtuar homologut të tij Kodzias se i është kërkuar një model prej tij. Të gjithë kolegëve, qofshin këto të vendeve fqinje, por jo vetëm, duke përfshirë edhe Greqinë, gjatë këtyre 2 vite gjysmë punë që është bërë për hartimin e këtij ligji, i kam kërkuar që të na parashtrojnë gjithashtu eksperiencën e vendeve tyre. Dhe ne kemi qenë dhe mbetemi të hapur për të studiuar çdo lloj modeli në raport me pakicat, duke përfshirë edhe modelin grek në rast se një i tillë ekziston. Kreu i diplomacisë shqiptare është përgjigjur dhe presidentit grek, i cili e cilësoi amatorizëm ndërkombëtar lëvizjen e Shqipërisë. Amatorizmi kam frikë se duhet kërkuar nëpër kryeqytete dhe vende të tjera, por asesi në Shqipëri. Por ai druhet Bushati një vetoje greke. Nuk kam asnjë arsye, as të mendoj për asnjë çast e as të besoj që një shtet, qoftë ky edhe fqinji ynë Greqia, do të ishte i interesuar për të vendosur veton ndaj Shqipërisë, sepse nuk është as në interesin e Greqisë dhe as në interesin e Shqipërisë që të kemi të tilla ngjarje. Por politika e megafonit ditën e diel duhet ja lëri vendin ditës së punës të marrëdhënieve ndërmjet dy vendeve tona. Sonte në edicionin e orës 19:30 do të ndiqni.
Bashkëdrejtuesi i Komisionit të sapo ngritur të reformës zgjedhore Bledar Çuçi sqaron për Top Channel pozicionin e mazhorancës. Pa diskutim që ne do ta shohim me shumë kujdes dhe të trajtojmë me shumë kujdes dhe çështjen e numërimit elektronik apo votimit elektronik. Zoti Çuçi shpreh bindjen se çështja e sistemit do të zërë pjesën më të madhe të debatit politik. Destan Dangëllia është një student në prag të diplomimit. Studimet e larta i filloi afër moshës së pensionit për të realizuar kështu një të drejtë të mohuar gjatë diktaturës. Në fundit po vinte koha e pensionit, nuk ishte pse më duheja diplomën me. Si mbas konceptit gjithë një të tyre. Ndërsa për mua asnjëherë nuk është të vonë. Presidenti Skënderbeut Adrian Taka i rrëfen për Top Channel masat e marra për ndeshjen e Seintes në Elbasan Arena mes Skënderbeut dhe Partizanit të Beogradit. Të dy ekipet kanë arritur një marrëveshje për mos lejimin e tifozëve. Kjo është një ndeshje futbolli që neve duhet ta fitojmë në fushën e lojës. Për shkak të problemeve teknike, periudha e regjistrimit për lotarinë amerikane do të rifillojë nga e para. Të gjitha regjistrimet e bëra përpara datës 18 tetor 2017, njofton Departamenti i Shtetit, do të duhet të ribëhen në mënyrë që të merren në konsiderat. Procesi çelet të mërkurën 18 tetor 2017 në orën 18 dhe mbyllet më 22 nëntor 2017 në orën 17, ora lokale e Shqipërisë. Dash konfirmoi në mesin e shtatorit se për vitin fiskal 2018 do të kishte sërish 50.000 viza në dispozicion të fituesve të lotarisë amerikane në përbot. Për zgjedhja si përherë është rastësore përmes një shorti kompjuterik, përpara aplikimit duhet të kontrollohen kërkesat për kualifikim si arsimi ose puna e specializuar. Kërkesa për arsim të mesëm të barabartë me arsimin e mesëm në Shtetet e Bashkuara është shumë e prerë dhe profesionet për të cilat përvoja e punës mund të përdoret për të kualifikuar janë të kufizuara. Lidhja Social-Demokrate fitoi zgjedhjet lokale në Maqedoni, duke kryesuar në Shkup dhe 50 komuna. Zoran Zaev mori edhe komunën e Shqiptarëve Araçinën, e cila do drejtohet nga Milika Alimi, ndërsa Bashkimi Demokratik për Integrim kryeson në 12 komuna dhe Aleanca Shqiptare në 2, me Ziadin Selën me më se 30% të votave të numëruara deri tani në Strug. Partia e kryeministrit Zoran Zaev LSDM e konsideron veten fituese në zgjedhjeve lokale në Maqedoni. Socialdemokratët udhëheqin në disa qytete përfshirë Manastirin, si dhe në një sër komunash të Shkupit, ndërsa fitoren e kanë shpallur dhe në komunën e Haraçinës, të banuar tërësisht nga shqiptar. Optimiste shprehet edhe BDI-ja e Ali Ahmetit që gëzon sipas tij avantazhin në thuajse të gjitha komunat me popullat shqiptare. Ahmeti shpalli 2 fitoret e para në Korçov dhe Pllastnic. Ziadin Sela, kryetari i Aleancës për Shqiptarët, thotë se ka e përsi në Strug. Lëvizja Besa ndërkohë në vlerësimin e parë për zgjedhjet ka folur për parregullsi të shumta gjatë procesit zgjedhor, për të cilat ka njoftuar dhe organet përgjegjëse me qëllim procedimin e mëtejshëm. Për parregullsi u ankua edhe kreu i VMRO DPMNA-s Nikola Gruevski. Procesi për zgjedhjen e pushtetit të ri lokal u zhvillua në 80 komuna dhe në Shkup si njësi e veçantë. Pjesëmarrja më ulët në votime rezulton të jetë shënuar në rajonet me shumicë shqiptare. Gjatë orëve të pasdites u regjistruan 10 incidente si fotografi me fletës së votimit, përpjekje për të votuar për një person tjetër, përpjekje për blerje vote e të tjerë. Këto incidente bën që të ndërpritet për 15 apo 20 minuta procesi në disa qendra votimi. Në garën për kryetar komunash kanë marrë pjesë 260 kandidat. I gjithë procesi zgjedhor u mbikëqyr nga rreth 5000 vëzhgues vendor dhe nga gati 400 monitorues të misionit të Odirit, si dhe ambasadave të huaj në Shkup, përfshira të amerikane. Në Austri, konservatorët fituan zgjedhjet parlamentare të së dielës. Sebastian Kurz, vetëm 31 vjeç, do të jetë lideri miri në botë, ndërsa ekzistojnë pritshmëri se ai nuk do ta formojë dot qeverinë pa ekstremin e djathtë, Partinë e Lirisë me një platformë të qartë anti-emigracion, gjë që po shqetëson Europën. Austria shkon djathtas duke preferuar liderin karizmatik 31 vjeçar të Partisë Popullore Sebastian Kurz, që shpalli fitore në zgjedhjet e përgjithshme të së dielës. Nëse pretendimet e tij konfirmohen, ministri i jashtëm në largim do të jetë udhëheqësi më i ri në Europë, nëse linja e kësaj partie simpatizantët shpërthyen në Broarima. Kjo e sotme është një ditë historike, është shansi ynë për të marrë drejtimin e vendit tonë e për të prodhuar ndryshime reale. Ju falenderoj të gjithëve, po pres me padurim të punoj për Austrinë. Konservatorët sipas rezultateve paraprake kanë marrë 31.4% të votave. Nuk dihet ende me siguri nëse të dytët do të rreshtohen Socialdemokratët apo Partia e Lirisë e ekstremit të djathtë, edhe pse është në krye Kurcit i mungon shumica e nevojshme për të qeverisur i vetëm.
Dhe një prej skenareve më të përfolur të koalicionit është ai i bashkimit të forcave me populistët e djathtë anti-emigracionit, zhvillim ky të cilin shumë e shohin me shqetësim, ndërsa ish-ministri i jashtëm çek, Karel Schwarzenberg, nuk ngurron ta përshkruaj si rrezik për Europën. Si Kurz, ashtu dhe kreu i FPO-s, Heinz Christian Strache, ndajnë mendimin se azilkërkuesit dhe emigrantët e palishëm mund të ndalen vetëm po të mbyllen kufit. Më tepër dëbime, ekstradime, kampe për emigrantët në Afrikë ishin disa nga argumentet që përdori Kurz për të bindur votuesit. Çështja e emigracionit ka qenë ajo që mbizotroi fushatën elektorale. Mësohet se numrimi i votave do të vazhdojë tani deri nga mesi i javës, për shkak se ka pasur shumë zgjedhës që votuan në rrugë postare. Lideri i rajonit të Katalonjës nuk e zbatoi ultimatumin e qeverisë spanjolle. Carlos Puigdemont nuk sqaroi nëse është shpallur apo jo pavarësia me deklaratën e tij 2 javë më parë në Parlamentin Rajonal, por në një letër dërguar kryeministrit spanjoll ai kërkoi dialog për pavarësinë 2 muajt e ardhshëm. Qeveria spanjolle e shtyllë deri të enjte në fatin e vendosur presidentit të Katalonjës për të sqaruar pozicionin e tij. 2 orë përpara skadimit të ultimatumit të SHN-s, Carles Puigdemont i dërgoi një letër Madridit zyrtar, kur sërish nuk e sqaronte shpalljen ose jo të pavarësisë, por thjesht përcillte ofertën për bisedime me kryeministrin Mariano Rajoy dhe këmbgulte që dialogu të zhvillohet brenda 2 muajve të ardhshëm. Pezullimi i mandatit politik të siguruar nga referendumi 1 tetorit dëshmon vullnetin ton për gjetjen e një zgjidhjeje dhe jo për konfrontim, shkruante Puigdemont. Përgjatë 2 muajve të fundit ishte komenti i tij, objektivi ynë kryesor do të jetë ulja juaj në tryezën e dialogut. Puigdemont kishte kohë deri në orën 10 të paraditës të jepte qeverisë qendrore një përgjigje të qartë nëse rajoni i pasur autonome ka shpallur apo jo më vetësinë. Po nuk doli me një qëndrim deri të enjten, Katalonja rrezikon të përballet me perspektivën e vendosjes në qeverisjen e drejtë për drejtë të Madridit. Pas mbajtjes së referendumit të shumë diskutuar, i konsideruar i pavlefshëm nga gjykata kushtetuese e Spanjës, lideri katalanas firmosi deklaratën e pavarësisë në Parlamentin Rajonal, por e pezulloi implementimin e saj me argumentin se dëshironte të jepte kohë dialogut. Rajoy deri tani është shprehur kategorik në lidhje me negocimin e shkëputjes e në përpjekjet për pavarësi të Katalonjës dhe ka shtuar ndjeshëm presionin ndaj separatistëve. Aktualisht, deklarata simbolike Puigdemontit ndodhet në një fushë juridike të pasqaruar. Pavarësia e Kurdistanit ka sjellë përplasje ushtarake mes kurdëve dhe ushtrisë së Irakut. Shtetet e Bashkuara reaguan të shqetësuar dhe kërkuan bisedime mes palëve, të cilat në terren janë aleatët e amerikanëve dhe kanë bashkëpunuar ngushtë kundër Shtetit Islamik. Luftimet e ashpra kanë shpërthyer mes forcave irakiane dhe atyre kurde pasi Bagdadi dërgoi trupa në zonat e kontrolluara nga kurdët në provincën e Kirkukut. Televizioni shtetëror njoftoi se forcat qeveritare kanë marrë disa prej këtyre zonave përfshirë dhe fusha naftmbajtëse, pa hasur në rezistencë, por zyrtarët kurde mohojnë një gjë të tillë. Në jug të Kirkukut raportohet të jetë dëgjuar shkëmbim zjarri artillerie. Tetë e shqetësuar nga situata, qeveria amerikane nxiti palët për dialog, duke kujtuar se kjo është mënyra më e mirë për zgjidhjen e tensioneve. Tanket irakiane ndërkohë po lëvizin në fushën e Baba Gurgurit. Tensionet mes qeverisë qendrore në Bagdad dhe rajonit autonom të Kurdistanit u intensifikuan pasi banorët e këtij të fundit votuan me shumicë dërmuese votash për pavarësi në referendumin e muajit që shkoi. Kryeministri Haider al-Abadi e konsideron referendumin jo kushtetues dhe kërkon anullimin e tij. Qeveria rajonale kurde këmbgul nga ana tjetër se nisma ishte legjitime, e bën thirrje për dialog, por edhe pse prirja e saj është ajo e arritjes së një shkëputjeje sa më të paqet, kurdëve të Kirkukut u është dashur të rrokin armët për të mbrojtur, siç thon, qytetin e tyre. Ne refuzojmë çdo marrëveshje me Bagdadin. Kemi rrëmbyer armët për të mbrojtur këtë qytet nga sulmet e Hashid Shahabit dhe iranianëve. Do t'i shporim ashtu siç bëm me Shtetin Islamik. Bisedimet e krizës të dielën nuk arritën ta zgjidhin ngërçin e krijuar dhe gjatë natës qeveria irakiane nisi operacionin në Kirkuk me argumentin e sigurimit të bazave dhe reparteve ushtarake federale. Uragani Ofelia ka goditur rënd disa vende europiane duke shkaktuar 10 të vdekur nga erërat e forta, por edhe zjarret e nxitura prej tij. Uragani me erëra deri në 148 km/h dhe me sasi të mëdha shiu ka goditur Irlandën, Spanjën dhe Portugalinë. Uragani ka shkaktuar probleme edhe në fluturimet ajrore. Nga uragan është kthyer në stuhi tropikale, por Ofelia vazhdon të konsiderohet potencialisht e rrezikshme, ndërsa goditi me forcë brigjet irlandeze ku prej saj raportohet aktualisht një jetë e humbur. Deri tani pasojat më të mëdha i ka paguar gadishulli iberik, i përballur me era që mbërritën shpejtësinë 130 km/h, shkaktare të disa zjarreve të fuqishme në rajonin spanjoll të Galicias, ku numërohen 3 të vdekur. Por më të keqen e ka përjetuar mbrojtja civile portugeze, sepse atje situata e zjarreve ishte ndërkohë problematike për shkak të temperaturave të larta. Viktimat e flakëve këtu kanë mbërritur në të paktën 27.
Irlanda është vënë sa kaq në gjendje alarmi nga afrimi i stuhisë për të kufizuar sa më shumë dëmet e saj, autoritetet kanë vendosur mbylljen e shkollave në të gjithë vendin. Meteorologët druhen se Ophelia mund të sjellë erëra me fuqinë e uraganit, shira të dhunshëm e turbulenca të forta ajrore. Qendra Amerikane e uraganëve parashikon 50 deri në 70 mm shi në perëndim të Irlandës e Skoci, dallë të larta në zonat bregdetare e përmbytje. Aeroportet e Dublinit dhe Shannonit i kanë ftuar pasagerët të informohen mbi fluturimet përpara se të vijnë në lëvizje, ndërsa ai Korkut njofton se mund të ketë edhe anullime. Ophelia lëvizi nga ishi azor në Oqeanin Atlantik dhe mund të shndërrohet në stuhin më të fuqishme që godet Mbretërinë e Bashkuar në 30 vjet, që prej asaj shkatrimtare të 1987-ës. Me mbi 1 milion ndjekës në Facebook, topvischannel.tv, faqja që ju informon për gjithçka. Aty ku ndajmë lajmet më të fundit, show-ut më spektakolar, ku argëtohemi dhe informohemi. Gjithçka ndodh në Shqipëri e në botë, vetëm një klikim larg. topvischannel.tv. E para agjente femër u vra një shekull më parë, por legjenda vazhdon të mbetet gjallë. Mata Hari, me hiret e saj, ma gjepsi meshkujt e viteve 1900, por një lojë të dyfisht me gjermanën dhe francezët rezultoi fatale për balerinën holandeze. Femra simbole misterit dhe joshjes u ekzekutua nga francezët plot 100 vite më parë si spiune e gjermanëve. Nuk pranoi t'ia lidhnin syt dhe i vështroi ngultas pjesëtarët e plutonit të ekzekutimit që hapën zjarr ndaj saj 15 tetorin e vitit 1917. Kështu vdiq në moshën 41 vjeçare Mata Hari, femra e parë agjente e viteve 900, emri të cilës shumë shpejt do të kthehej në legjendë. Balerina e çlirët holandeze Margareta Gertruide Azele magjepsi aso kohë me hiret e saj meshkujt e gjysmës së Europës, por loja dyfisht me Gjermaninë dhe Francën i rezultoi fatale. 100 vjet pas vdekjes, miti i saj vazhdon të jetë i gjallë. Mata Hari, e kthyer në simbolin e misterit dhe joshjes, u ekzekutua në poligonin ushtarak të Francës të Vincennes si spiune e gjermanëve. Trupin nuk ja tërhoqi askush e për këtë arsye u vendos në një varr të përbashkët. 1,78 m i gjatë, lëkur, flok e sy të errët, Mata Hari u dashurua me kërcimin oriental të Sumatrës, ku u vendos bashkë me të shoqin kapiten Anijeje. Ndarja erdhi pas rikthimit në Europë, kur vendosi ta gjej fatin e saj në Paris. Por rikthimi në Hag në 1916 dhe lidhja me konsulin gjerman Alfred von Kremer do të shënonin hyrjen e saj në rrugën e agjenturës. Mata u bë spionja H21, e më pas në Gjermani do të njehej me kodin AF44. Një numër i madh zyrtarësh francez me të cilët kishte pasur lidhje intime e mbrojtën deri në fund, por pa dobi. Loja e dyfisht i kushtoi jetën edhe pse mohoi gjithçka dhe vazhdoi të këmbgulte se u denoncua pa të drejtë nga një mashkull i refuzuar.